Pavarësi se jemi futur në mesin e muaj korik, i cilësuar me fluksin më të lartë të pushuesve, Vlora të ofron një tjetër realitet. Edhe këtë fundjavë, në qytet, shumica e çadrave dhe shezlongve në subjektet private janë bosh. Pushuesit që ndodhen në Bregdet thonë se ka më pak pushues në krahasim me një vit më parë. Pushuesit më të shumë të gjenë në çadra private, të cilat i kanë vendosur ku të gjenë mundësi. Arsyen përse pjesa më e madhe e Bregdetit është bosh, sipas tyre, janë çmimet, duke i cilësuar abuzive dhe të papërballueshme. Të tilla çmime sipas pushuesve janë arsyeja përse shumë turist largohen nga Vlora. Pushuesi tregon gjithashtu edhe rastet ku e kanë vendosur çadrën në Bregdet, por administratorët e subjekteve private i kanë kërkuar ta largojnë prej andej. Sipas tyre, zapnimi i Bregdetit të Vlorës në një mas të tillë nuk duhej lejuar. Pse privati me gjithmonë e ka çuar për klientët ai privatitet? Asi duhet. Po pas pran paratat. Ka të bëjë me lekën, po ja vjen dashmi 2000 lekë. Ne kemi 10.000 lekë. Ka burrë vetëm 10.000 lekë. Po kush po pret për çadën këtu gjëra elementare, ça han në shtëpi vetë, apo domatet. Ja arritur çdo gjë apo jo? Po të gjitha. Po të gjitha. Mbas ditë e ideal, shikoj turist apo tash nuk para shikoj. Mbas ditë e mbushë çe po. Pra si me vit më pas si duket. Po më pak, më duken se vetë. Më pak. Më duken mbas. Mirë, deti mirë. Klima tash është një çik nxehtë, po tash është qyqë është nxehtë. Shkoj mi e detyruar të marr çaçafin me ujë këtu mes. Po. Pse? Po ku të vetë? Ska pësirë tjetër edhe këta në dole këtu për para të shikë. Këtu s'ka që shumë njerës që të vinë, më shumë jam të moshuarë. Më shumë janë se përshkoj që më shumë janë shezlone bosh se sa... Po, bravo, e i kapin koti, ja. S'ka. Këtu kanë qënë vetëm qytetarë të shumë të moshuarë. Kesh kanë zaptuar apsirën publike dhe nuk ka pushues? Jo, s'ka, si vjetë s'ka fare njerë. Duket më dobët se vini galuar? Më dobët është si vjetë, po. Qëfar ndikon? Po, çmimet të parët. Janë çmimet, apo jo? Pra to flasim neve, po mos ngopi barku njeri ju, së vjen me. Po tani, si vjetë, ka ndryshuar. Kush ka patë më shumë, viti kaluar? Apo viti kaluar, po, kishte. Si vjetë, sigur ka rënë. Ne, pensionista, ne rrim këtu afër dhe kështu që se ndjejmë shumë edhe ikim dhe shpejt, ne ndoshta vinë dhe vonë njerëzit. Sepse, ne kemi këtu afër shpinë dhe... Qëfar ka ndryshuar? Qëfar ka ndryshuar? Asgjë s'ka ndryshuar, që ka ndryshuar? Qa do të ndryshoj këtu? Pse mungojnë turistët, pse nuk ka shumë në mërë? Tani, kjo zonë këtu këshu është gjithmonë për ne pensionistët më tepër. Se dhe fëmi tanë që nuk rrinë, ikin tu t'je largë, nuk rrinë këtu. Po qmimet, andu të qmimet. Tani, qmimet në maj janë, për ne njerë që marim 900 euro pensione, 920 euro pension. Në maj janë që... Po ne jemi mësuar me atë kone dhe këshu që do shtrim këmë të sa kemi organin ke qenë në ajo. Vendos një ropë në Bregdet dhe pushon këshu shdo ditë? Po, shdo ditë e kemi këshu në ditë për ditë, vim në orën 7:00, 7:30, me tani ikim nëse jemi... A merë do qadrë? Mari, mi asot se ka marrë. Jo qadrë dhe private? Jo, qadrë asë bëhet lafë. Se? Ua, unë ajë marrë pension, këtë dhe qadrë më duhet mua. Shumë i mirë, plajë i pastër, ujti kuluar i mirë, i pastër. Kalabalek, shikot, janë mbushur plot. Dhe. Janë mbushur plot, shikon ti. Si e shefë, ka turist, ka pushues? Nuk dim për turiste, nuk marim vesh. Na gjua që shtek. Po pushues, për shumë, shikon? Po e shikojme, ne janë njerës plot ka. Vinikin. Po ndërkohë qadrat bosh? Qadrat bosh, ja, shikoj ti si janë. Stolat andese, shezlonet. Paraja si duket që e kanë ngritur këta, që di sa i kanë quar, se dim asa e kanë... 10.000 lekë. 10.000 lekë, po jo, rella, po me 10.000 lekë, aha, drekën a i e knaqet, sa të rria ty? Ku të rrimë, në pleqë, jemi pensionisa me, në 70-80 vjeqë, kam marrë aty, dje kam bërfjan me atë unë, mos më rri për parata, po ku të rri unë jam një njeri vetër, apo ti ke andenë mrapat, nesër nuk gjenë më pleqë, këti kanë marrë gjitha. Kjo ka qenë shtetor, ka qenë bashkisë, zotëri, pse u adhan si vjetë? Pse u adhan si vjetë? E gjitha e zaptuar. E zaptuar në privati, po urdhëro, nuk rri njeri, e? Këta kanë pagu lekët, kotë në kotë, se asë njeri nuk rri, urdhëro. Bosh, ja. Bosh, po bosh,
Turista ka, po nuk vjen aty. Pse? 10.000 lek më në divante Enverroj 10.000 lek. Ai rri 2 orë, 3 orë. 20 deri në 35% më lart janë këtë sezon Verorë çmimet në Vlorë, duke nisur nga çadra shezlongët deri tek dhomat në njësive hoteliere, shtëpit me qera apo dhe produktet e ndryshme të servirura në restorantet e zonës.